e kërcënoi Kiara, Luizi reagon ndaj deklaratave të Teas, shkoi të frynte buzët, ngatroi derën e komisariatit. Fituesi edicionit të dytë Big Brother VIP, Luis Eli, ka qenë i ftuar në një emision. Gjatë intervistës, këngëtari është përgjigjur deklaratës së ish-banores Teatri Foni, e cila pretendon se është kërcënuar nga Kiara Tito. Luizi tha me ironi se në vend që të shkonte ta denonconte, Tea kishte ngatruar derën dhe kishte shkuar të bënte ndërhyrje. Unë e pash mbrapa që kishte thënë, më ka kërcënuar kur dola dhe gjoja, kishte shkuar për të denoncuar, por kishte ngatruar derën. Ajo kishte shkuar të bënte buzët. I kishte dal koha me fry buzët atëherë, me shku te shefi, shef, më ka kërcënuar Kiara. Vazhdojnë klikimet më shpirë, duan klikime. Me të kërcënu Kiara Tito, qohu e ndër hoxha, ajo ka qenë bërsoleta e bukur që do të ketë dek me lot në Shkodër. Dy bërsaleta janë thënë me vdek me lot në atë shtëpi. E para, Kiara Tito më ka kërcënuar dhe Olta Gixhari fiton Big Brother, ka thënë Luizi.